prezenca e shtetit është eficiente. Pak kështu flasin raportimet dhe korrespondentëve tanë, prandaj kisha nevojë për një tablo të zjeruar tënden. Prandaj, unë do të thosha që gjendja është shumë më e mirë se sa që her pas her mund të dëgjojmë raporte. Por, fakti që Serbia vazhdon të provokoj qoftë parolat kësaj natyre që i zumë në gojë, ndërkaq rreth e përqar kufive të Kosovës vazhdon të mbaj prezente ushtrin dhe njësit speciale, vazhdon të i ushtroj njësit rezervë të ashtuquajtës brigatë të veriut e tjerë, fletë se Serbia është përcaktuar për mbajtje të situatës të tensionuar që do t'i konvenonte për një periudhë më të përshtatshme në rrafshin gjeopolitik. Dhe ata gjykojnë, ekspertët serbë, sigurisht edhe politika serbe, se ky rast do të mund të ishte i përshtatshëm në momentin kur përcaktimi vijave të luftës në Ukrainë, respektisht fundi i saj, do të shenjonte fitoren e Rusisë. Kjo është edhe, si të thua, shpresa e vetme e Beogradit për aneksimin e një pjesë të Kosovës dhe krimin pastaj edhe të botës serbe. Po, edhe diçka të fundit, zoti Ramabaja. Korrekt deklarata e kryetarit të kuvendit për një sulm të mundshëm? Pra, ka qenë gjithmonë prezent mundësia e një sulmi, po kur e thot kryetari i kuvendit, gjërat ndryshojnë. A gjallë pak sa frikë, krijon konfuzion, rrit tensionin, përse e bëri këtë deklaratë publike? Edhe para 24 shtatorit, saher që një pjesë prej nesh si analist, ose edhe ministra, presidentja ose kryeministri, zinë në gojë çështjen e mundësisë së shpërthimit të luftës, po? Kishte një reakcion të jashtëzakonshëm në qarqet veçanta kozmopolite Prishtinë dhe në Tiranë. Dhe që është e vërteta, për fat keq, këto paralajmërime 24 shtatori i përmbysi komplet, po mendoj i verifikoj komplet, ndërka që i përmbysi hezitimet e kozmopolitanëve tanë. Po pse duhet të bëhet këtë deklarat publike, se ndoshta mbjell frikë? Kjo mund të lexohet në mënyra të dyfishta. Keni parasysh, deklarata e ka bërë në një konferencë të përbashkët me kryetarën e vendit të Slovenisë. Po. Dhe Slovenia luan rol të ndjeshëm në diplomacinë evropiane në raport me Evropën Jugëllindore, sidomos në raportet Serbi-Kosovë. Ndërkaq, një ditë më pas, e pyetur po këtë çështje, njëra prej grave më të jashtëzakonshme të Serbisë, e kam fjalën për zonjën Biserko, kryetare komisionit të reaguar, po. Po, po thuaj se përsëriti fjalë për fjalë atë që kishte thënë kryetari i kuvendit të Republikës Kosovës, duke paralajmëruar se ka nevojë për ndërhyrje të rrept të perëndimit në rast se duam që të shmangim përsëritjet e jo vetëm të Banskës, por edhe mundësi tjera, sepse janë disa qindra njësi speciale që janë përgatitur për kryer veprime subverzive të asaj natyre. Me gjithatë, unë mendoj se për masave të Banskës nuk do të mund të organizojnë më, për shkak të forcimit të syqelësisë, jo thjesht vetëm të institucioneve tona të sigurisë, por edhe prezencës më të theksuar të KFOR-it gjithandej, dhe momentit politik cilin po e kalojmë si rajon. E para për shkak të zgjedhjeve që priten në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe ndërlidhet gjithsesi edhe me takimin e nesërm dhe të dy ditëve pasuese që ka të bëjë me 75 vjetorin e NATO-s. Po, të lutem edhe diçka të fundit. Zgjedhjet në Britaninë të Madhe, në Francë, do të kenë ndikim në marrëdhëniet me Kosovën? Si e shikon të ardhmen? Zgjedhjet në Britaninë e Madhe do të kenë ndikim pozitiv, sepse edhe ashtu marrëdhëniet me Britaninë e Madhe, Kosova i ka pasur jashtëzakonisht të mira dhe do t'i ketë edhe më të mira, sepse ka edhe njohje personale dhe përputhje të ideologjisë që të dy formacionet politike që drejtojnë vendet respektive përkasin sferës social-demokracisë progresive, ndërka që qëndron
çështja tjetër me Francën, sepse fronti i majtë që fitoj zgjedhjet atje përbëhet edhe prej formacioneve që pothuaj se janë krejtësisht në përputhje me Le Penin. Që, e majtë ekstreme nga anë tjetër, po. E majtë ekstreme, pikrisht që e konsiderojnë madje Kosovën si produkt amerikan. Janë kundër NATO-s, janë kundër Shtetet Bashkuara. Megjithatë nuk do të jetë shumicë, ë, Zulli Ramabaja. Kë majta ekstreme nuk do të jetë shumicë. Jo, gjithsesi gjendja do të jetë më e mirë sesa po të kishte fituar ekstremi i Le Penit. I Le Penit. Faleminderit shumë. Po. Faleminderit shumë. Lutem. Mbrëmje të qetë. Faleminderit. Sërish pak minuta publicitet.